Reagimi I parë është, në fakt isha në salën e gjyqit kur nga bashkëpunëtor, kolegë dhe miq më njoftoni për për këtë çmim. Sigurisht që kisha një dieni paraprake se diçka po ndodhte për një lloj nominimi, por sinqerisht ndjehem shumë I vlerësuar dhe jashtëzakonisht krenar që një çmim I tillë me këtë dedikim dhe me këtë përmbajtje më jepet mua nga Departamenti I Shtetit, nga Sekretari I Departamentit të Shtetit të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Gjëja dytë që më vjen në mendje është që këtë vlerësim të jashtëzakonshëm nuk dua ta mbaj vetëm për vete, por e quaj edhe si një vlerësim dhe dua ta ndaj edhe me shumë kolegë të tjerë, gjyqtar, prokuror, magjistrat, të cilët në vite kanë bërë përpjekje dhe vazhdojnë të bëjnë përpjekje që në Shqipëri të krijohet mundësia për të dhënë drejtësi. Ashtu siç e ka kuptimin e vërtetë kjo fjalë. Ju lutem edhe një komentin tuaj lidhur me eturinë deritanishme të reformës në drejtësi. Kanë kaluar disa vite, ka shumë kritika për vonesat në konstituimin e institucioneve dhe shumë edhe pritshmëria e lartë për futet e para të këtyre institucioneve të reja. Cili është një vlerësimi juaj për rrjedhën e deritanishme të reformës në drejtësi? Vlerësimi im është pozitiv në atë parë. Përsa I përket kohës, sigurisht që kjo ka qenë një reform e gjithanshme, shumë e thellë, e cila vinte mbas gati 25 vite nga përmbysja e regjimit komunist në regjimin demokratik ku jetojmë, dhe një reformë e tillë kaq e thellë dhe e gjithanshme, patjetër që dhe pashmangshmërisht si kudo për reforma të kësaj natyre do të kenë edhe problematikat e veta. Por unë shikoj atë që është trendi, tendenca e curia. Në tërësi në vetë reforma është duke u zbatuar hap mas hapi, madje unë në kushtet kur tek ne bëhen ligjet mira por nuk zbatohen, isha më pak optimist. Jo se nuk isha optimist, por shoh që në fakt reforma po jep frutet e saj. Mund të them që do të marrë akoma kohë, kërkohet akoma më shumë kohë, sepse nuk është një çështje thjesht, nuk që se ndryshojnë në një gjyqtar apo dy gjyqtar apo prokuror, në kemi institucione të reja, kemi mekanizma të reja kushtetues, të cilat duhet garantojnë pavarësinë, pranshmërinë e sistemit të drejtësisë, duhet garantojnë profesionalizmin edhe në drejtësisë. Por gjitha këto mekanizma kanë nevojë për kohën e tyre që të ambientohen, të familiarizohen me gjithë kuadrin e ri kushtetues dhe ligjor. Dhe natyrisht, nëse ka vende për mangësi që mund të jenë konstatuar në ligjet e reformës, ato mund të përmirësojnë rrugës, por kjo nuk do të thotë asgjë. Është një rrugëtim krejt normal. Faleminderit. Faleminderit juve.